guys, I'm going to the border of Macedonia to help a friend. There are many cars, hundreds of cars of East Europe that are coming to Albania. There are charity rally that they are making, they are already happening now. Many of them are still traveling and coming to Albania. And it's a very happy day for me because I was always dreaming to see from near a souk, a nisa, or whatever is made in the communist era. I am feeling so nostalgic today. I'm going to help a friend. He have a problem with the heads in Macedonia. I'm going there now. I tried to help him last night. I found a truck to tow. And I'm gonna bring him here. I'm gonna bring him safely in Albania because he deserves to have the best trip after so much kilometers they did. I'm sorry about my English. I'm a very emotional now. See, another one. It's wonderful. I had to change gear. I had a problem before 30 minutes with my bus. I turned it off to drink water somewhere and the starter didn't work anymore. I was, holy fuck, because I'm going to help somebody and I don't want to ask for help anybody. I managed somehow to fix the starter and after 5 minutes I'm gonna be to the border. Michael, I'm coming to help you, my man. Gjësh okay tani. Problemet të stadion është eliminuar. Disi do bëjmë një rregullim të balbave të arrim në Shqipëri. Por deri tani është okay. Jemi edhe 3 minuta nga kufiri. Kura presin një pjesë e mirë e pjesë marrëve. Më ngjitur të kryesuar. Shko sa i bukur që është. We say Michael, in Albania Michael. Ova Franco. No, ai që është Brenda. You are Franco. Ne jemi në Gufi, edhe pak arrim. Ju presim të gjithë në Kavaj, në kapën Kavajës, takojmë me të gjithë atje. Deri tani gjë ka ardhur mirë. Shpresojmë për më tepër. Përshëndetje miqtë dashur, jemi në Kufi, sapo kaluam dhe hyrëm në anën shqiptare. Dhe më në fund shoku im e riparoi, e riparua me pak fjalë. Po blem numrat për internet, edhe do nisemi për Durrës. Një aventurë paksa e lloshme, po e arritëm qëllimit. Arritëm me sukses. Edhe Niko në sollën në Shqipëri pas një problemi. Po vim për karpën Kavajës. Kemi edhe shumë të tjerë që na presin. Shpresoj ta kemi rrugën pas një surprize. Papi, bëje gati, të stadon se e shof që nuk është aqe fort, sa me ndoja unë. Po, dhe tani jemi në regull. Ishe kënese me madhe, të ndimosh dikë, që të arrit destinacionin. Jam shumë i lundër që mund fund, miku im, arrit e t'i ku duhet. Shikone sa papar që është. Shpirë aventurës nuk ka pengesa, nuk një asë dhe pengesa. Ale,
Mirëmëngjes. Atë jemi në plazhin e Generalit. Të gjithë pjesëtarët e Stambolit, paktën aty që i doli pia, më shpesh se ne, kanë zënë vendet, po bëjmë plazh, po shfrytëzojmë këto 2-3 ditë që janë këtu. Sot ora 4-5 rizhvillohet përsëri parti nga fillimi. Kush do të marrë pjesë? Dhe me helikopter se për makina se bëhet fjalë. U bllokum këtu, unë bashkë me djalin, e mora thjesht për një xhiro dhe përfundovi për pak edhe ky pianet si po lagët. Por ishte diçka shumë, nuk e di, përveç vendit që ishte për faqe të zezë, ishte një super party deri në orën e mëngjesit, deri në orën e parë të mëngjesit, me muzikë, me pije etj. Jemi gati më shumë se 300 makina këtu të ndarë nga pjesa tjetër e grupit mbi plazhin e Generalit. Gjysma janë akoma duke fjetur, gjysma është në det, dhe i pjesë tjetër është duke shkuar përsëri për të marrë bira në pjesën e pallore të si quhet anoni, plazhi i lëmuar, guri i lëmuar. Hajde shkojmë atje tani, shohim çfarë bëhet. Okay. Jemi larguar nga plazhi i Generalit, jemi duke ecur ndërmjet shkëmbive për të arritur aty ku supozohej të ishte një sajt i kollajshëm për të arritur në përshkëmbin, edhe pse ti mbiri po kënaqet. Me zi, po për të vazhdoj në moment këtyre shkëmbive. Ja ku është, atje, 200 metra larg. Ku vazhdojt bët partje non stop, që dje sot nesër do vazhjasit, 2-3 ditë besoj. Është, ec baba. Kalon dot. Shkojnë që duhet, kanë thënë që duhet të psohesh. Ja, për këtë rast e shkon. Prit se ngjecën më duket. Ok, skalova. Tani më ngatë do kalojmë në poshtë apo këtu? Mendoj që do hypish. Shkoj ta shoh një karrug. Shikoj një. Po si mas gjurmë kanë hipur këtu sipër, pa. Kanë hipur këtu. Shi vazhdo këtu sipër. Si më hipur këtu sipër? Si, ashtu ashtu zbritet. U arritëm edhe pak kemi. Sa i bukur është. Zoki. Kjo është Fiat Polska. Super. Zuk modeli i ri,
98 ose 97 diçka e tillë. Me motor 2.2. Polski. Kjo është shumë e zezhme. Edhe Skodat. Motor Volkswagen, se zhmon. Nuk e di se do dalin shumica këtyre pas nesër. Po kanë filluar që tani kërkojnë ndihmën. Shpresojmë deri pak ato që kanë ngelur rrugët kthehen sot arrin deri nesër maksimumi. Ka shumë hëntarë që janë bllokuar rrugëve. Shumica kanë pjetur me tenda. Tu është bërë kthesa atje, boxet të sivër. Dori fillohet bat sot prap. Ta. Kujte, të mos vazhdo. Ja, ku janë shumica njerëzë. Gjithë këtu ka vazhdo dhe mos sipër. Është vështirë gjesh një dikë që është esull. Ka qyri të rishë dhe duke se janë këtyrë, janë ndjenë në habitatin e tyre. Zhgorryen, pinë, shtrien, ku do që të gjë. Gjitha shumë njerës të shtrije rrugës që të djenë dagët, që të djenë mëgjes më mirë. I kanë pjerë dhe kanë ngelur. Zukë. Modele ndryshme, personat e reja. Ato që nuk mundu të vishën, po bëj një loj prezentimi të situatës. Tu bë festa dhe ndarkët, do bëtë akoma sot, masë orës 4 fillon. Tu është bari, barbecue, është pjesa ku janë gumuruar pjesa e madhe makinave. Edhe vazhdimi deri në kodrën e sipër. Kush do të vim, ja rekomandoj të vinë nëpërmjet plazhit Gjeneralit. Parkoj sipër plazhit Gjeneralit te lokali edhe të vinë këmbë nëpërmjet shkëmbive. Ose me helikopter privat. Ndoshta nuk mundesh. E kam shkataruar makinën. Dje, duke u futur, duke dalë, duke ndihmuar të tjerët. O, oh, Nisa. Nisa është Nisa. Është si zuku, po është... është më ndryja rumullaket. Shko sa bukur është. Shkola vas fest. Nisa është Nisa, bëna. Zukuri. Edhe i zukë tjetër atje. O, bjerë. Ashtë mamaja grenzave. Ishin tre. Shka do buzi? Po. Ja do buzë, ma po nuk e shikon të, ja do buzë është. Jo, gjithëm ato buzë.
Se po qeri nuk është tamam. Nuk është fugon, e zuk. A ofendon ashtu? A ky është zuk. A ky është zuk. Skoda. Çka sa bukur është ky? Zuk e zuk. Të bjerë. Kanar, këto kanarë më herët se tjerët edhe. Po. E të në e si zëma ki mbra po ka Facebook-un e njërëtë. Po. Kanë vërre. Kanë sponsor ato. Ja, ky zuku. Me pishën si. Shkoj që ka të arushin që ka të përpara, sikur është përplasur. Përpara këtë dhe që kishë dhe një pullë. Kështë dhe vanë pullën? Ajo të pullë që përpë. Kjo është sypë. Atë lodrën. Në ishe bërë shumë përpara. U, shikoj që ka të makinë më shtërake. Ashtë si autobuzi mashës. Shkojmë ta shofim? Po, pritë si mund të kalojmë, kalojmë këte. Hajt. Let's go. Më zbërë mujë. Kjo është super vëlla. Si masha, të buzi mashës. Kjo është super fare. Më përqika shumë. Nuk e di. Si e shafën. Po që më ba? 4-4 më duke që e për para. Super. Super. Atëherë, kush nuk erdhi dot dia, mund të vi sot, mas orës 4, kuptohet. Gjeni vetë mënyrën, po jo nga rruga që është hapur, nga plazhi Gjeneralit, parkoni makinën mbi restorant, ka akoma vend për 50 makina. Dhe të vini në këmbë, nëpërmjet plazhit Gjeneralit në këmbë, është gati 200 metra. 5 minuta në këmbë, 10 minuta, varet se kush të moshë jeni. Këtu do bëhet party, është janë bokset, kërcimi, etj. Barbekyja këtu. Kjenë dhe prakë këtë tje, makinat janë parkuar ande, plus gjysmanë të plajë Gjeneralit, ku shtë dojë masë orës 4 tjetë këtu. Nëse dyroni, e mba një birën, është vendi perfekt për ju. Nëse jo, hajde këtemi bashkë të shpia. Rezervari ujtë, radiatori ne kanë shumë të vogël. Bile sa i ta sot do mundon të e marrë një shoku, të e marrë një më të matë. Arsye që nëzhejë shumë, radiatori e shumë i vogël. Gjitha makina që kanë nga Polonia kanë vënë një sistem për gaz. Me që shmimi gazet i benzinës shumë i lartë dhe është e pa mundë për balimi temperaturës. Këtu
për ato që se kanë idenë është në aerë që përdojnë nga bimë, si piqim kondicioneri, diçka e tillë. Duan vazhdimisht ujë. Karburatorin e kanë Weber, çudi fatikisht, e kanë Weber. Ka dhe Solex, dhe e përdojnë më shumë Weber, është më e mirë për të dojnë makinash. Kjo është shumë e vogël, mendoj, radiatori. Dhe ai sot, personi që ka zukun, ta do të ndroj me dikë, ta marrë një më të madh. Të i marrë në rezervë me vete, kur ikim. Është mrekulli. Michael është miku im, personi që kishe probleme në strukë. Jemi për shumë shok. Është dhe mbi të gjitha është dhe restaurua se makinave. Merë dhe me riparimin e motorit, edhe me lamarinën. Komplet në zhollë i restaurimi që ka nevojë. Është si ne tipat e Volkswagen, që detyrohemi t'i bëjmë të gjitha. Është shumë i lartë si makinë. Rrota kanë shumë mdhaja, imja duket si bebi para kësajt. Ka hapësirë papame, i vetëm problem që mora vesh nga këto është që nuk e durojnë dot malore dhe temperaturën. Super makinë. Kjo e ka bërë pak më sportive. Njëta makinë. Por jetëme ndryshime që kjo e ka bërë me motor nafte. Janë shumë të rallë motor nafte. Nëse shikoni, radiatori e shumë i madhë. Në të dyja kratë, i ka të blokuar komplet pjesën këtu. Ndryshe nga zuku normal. Dhe nuk vuan për temperaturën. Thjesht ka të zhumën karakteristike që ka makina me naftë. Në kohë të tjetë, gjitha me benzin dhe me gaz. Gjitha, edhe të voglat, edhe skodat. Zhullë e makinën që ka ardhur, ka qenë dhe me gaz. Shiko, këthim në kohë. Jemi në përfundim të eventit, nëse mund të themi event. I kam humbur makinës gati 10 vjet me këtë udhëtim që bëra këtu. Po për të hatër, miqve më ftuan, nuk më shuan që u detyrova ta bëj një sakrificë. Më vjen keq për voglushën time. Pas zitë e ullirit, këto 2 ditë. Zitë e ullirit. Mi njës nga ka dalë në rrot, në i motor, në i qatë them. Qatë them. Në malore në mora 3 persona tjerë se më gjiroshin gomët. Lecova një nga zukut. I mora me vete, kisha pesh mrapa. Vete ma në shurja dola pa probleme në maloret.